si do që tjetë, nena punë tonë, shofim punën tonë, nuk kena lidhjën e... E të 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 kakullore! E fitoha në një program, në një... Pjerdin ta. Po. Me thanë dejten, jam duke zhvilluar një sistem biznesi bazuar në një program software që e kam krijuar vetë. E po përpiqem që të bashkoj disa sisteme biznesi në mënyrë që të ndëlidhet automatikisht metodologjia vendimarrjes me atë të zgjidhjes së problemeve. Se të ecin të dyja në një linjë. Fjak dëshmonga, bu. Dëshmonga. Okay, I'm sorry. Let's go for one more. You think so many spots. Many friends fail a little. Si e? Hamërë, a fjetë apo shuta? Ndi që jam lartësin të uj, ndi që jam lartësin të uj, pavarësisht që do lojgjoje. Dëgjo, kush të bitë ty ka pu me mu, kush të bitë ty ka pu me mu, kush mbi mu, ka pu me juve.